Mirëdita. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin tonë janë kryer 586 testime për të dyshuar nga COVID-19, ku 135 prej tyre janë konfirmuar pozitiv nga virusi COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon: 113 raste në Tiranë, 11 në Durrës, nga 2 raste në Kukës dhe Vorë, nga 1 rast në Shkodër, Kruj, Has, Kavaj, Vlorë, Tropoj dhe Kamës. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 72 qytetarë, duke e çuar numrin total të shëruarve në 3.227 që nga fillimi i epidemisë. Ndërkohë, janë 1.600 mjek në të gjithë vendin, që po ndjekin personat aktiv me COVID-19 dhe që janë në banesë. Aktualisht, në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi, po trajtohen 122 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 20 pacient janë në terapi intensive, ndërsa 3 prej të cilve janë të intubuar. Një punë e madhe po bëhet në të dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, ku përveç pacientëve të konfirmuar pozitiv me COVID-19, po vijojnë të marrin trajtim edhe pacientë të dyshuar, të cilët po trajtohen sipas protokolleve përkatëse. Fatkeqësisht, edhe pas përpjekjeve të mëdhaja të ekipeve mjekësore, nuk e ka fituar dot betejën me COVID-19 një 58-vjeçar nga Tirana. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale rikujtojnë qytetarët se vendosja e maskës në ambientet e mbyllura është e detyrueshme. Mosbatimi i kësaj maske është e dënueshme sipas aktit normativ. Çdo barierë mbrojtëse e bërë në kushte shtëpie ndihmon në kufizimin e përhapjes së infeksionit. Maska prej tekstili duhet të mbulojë plotësisht hundën dhe gojën gjatë gjithë kohës. I bëjmë thirrje qytetarëve të prekur nga COVID-19 të respektojnë vetë izolimin në mënyrë që të mos bëhen burim për përhapjen e infeksionit. Në rast se dyshoni se jeni i prekur apo keni patur kontakte me persona të prekur, duhet të izoloheni. Në rast se keni shenja të sëmundjes, telefononi në numrin e urgjencës 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 për çdo informacion apo për këshillim psikologjik për COVID-19.